Shqiptarët nga Osmanët janë trajtuar me shumë respekt, janë trajtuar si një popull besnik, një popull shumë fetar dhe nga heronjtë e Islamit. Për këtë mjafton që dikush lexoj Sami Frashërin, Kamusi Alam, apo Enciklopedia Botërore që i shkruan. Dhe aty Sami Frashëri jep emrat e dhjetra në mos qindra shqiptarëve, të cilët kanë qenë nga heronjtë më të mëdhenj të Islamit në Evropë, që nga marrja e Konstantinopolës deri te marrja e Beogradit e Budapestit e tjerë. Pra, në letërsinë osmane, në historiografinë osmane, shqiptarët portretizohen si një nga popujt më heroik të Islamit. Por nëpër shkollat e Shqipërisë, në historiografinë që u zhvilluan në Shqipëri, në kohën e Republikës dhe Monarkisë së Zogut, dhe më pas edhe në kohën e pushtimit fashist italian, por në veçanti në kohën e pushtimit komunist, është që shqiptarët mësojnë një histori tjetër. Historia e shqiptarëve nis me mitin apo me prallën e 28 nëntorit, ku shqiptarëve i tregohet se përpara 28 nëntorit shqiptarët nuk ekzistonin, por ishin në robërinë e Islamit dhe turqëve. Por i thuhet erdhi ky plaku i urtë në 28 nëntor edhe na shpalli pavarësinë të lirë. Dhe narrativa historiografike shqiptare i krijon shqiptarëve një gap, të cilin nëpër tekstet shkollore, por edhe nëpër muzeume quheshin, apo sigurisht quhen edhe Ismail Kadareja, 500 vite errësirë. Pra shqiptarëve i fshihet gjithë kjo historia e tyre islamike me osmanët, dhe atyre i thuhet që vetëm përpara 500 viteve ne ishim njerëz dhe ishim qytetëruar, se ishte ky Skënderbeu, edhe para Skënderbeut ishin këta arbërorët, edhe para arbërorëve ishin ilirët, por erdhën turqit edhe na vranë, dhe neve rilindëm në 28 nëntor 1912, dhe pastaj çdo regjim, qoftë regjimi i Zogut, qoftë regjimi i Enver Hoxhës, qoftë regjimi i Edi Ramës, të gjithë shihen mbrapa mitit të Skënderbeut, ku mundohen që t'i tregojnë shqiptarëve që ata turqit ishin të këqij, po Skënderbeu ishte i mirë, dhe tani jemi neve bijtë e Skënderbeut, ne shqiptarët jemi më shumë osman se sa turqit. Turqia është një vend që u shpik pas luftës parë botërore, me ndërhyrjen e agjenturës bolshevike, britanike dhe franceze, dhe me rolin e Ataturkut. Por Turqia, ndryshe nga Shqipëria, apo nga Greqia, apo nga Siria, vende të cilat e refuzuan në mënyrë kategorike perandorinë osmane, në një farë mënyre e përvetsoi të kaluarën osmane, edhe